Të nderuar shikues, në ditarin e orës 9 do të ndiqni. Pas ngjarjes së Kavajës, ku një 13 vjeçare u përdhunua nga një grup adoleshentësh, aktivistë të shoqërisë civile protestuan, dënojnë politizimin e ngjarjes dhe bëjnë thirrje për veprim nga policia e shtetit në raste të tilla. Atentat për drejtësinë e quajtën ministri e drejtësisë dhe ministri i brendshëm vendimin e gjykatës që i hoqi burgun për jetë dritandajtit duke i dhënë 25 vjet heqje lirie, reagon edhe ambasadori i BE-s në Tiranë, Soreka. Kreu Demokrat Basha ishte të diele në Vlorë, ku dominoi thirrja për t'u bashkuar protestës e 16 shkurtit në kryeqytet për të hapur derën e BE-s, tha Basha, do t'a shembim këtë sistem të kalbur. Bashkim dhe vendimarrje popullore apeloi kreu i opozitës. Nuk na ndal asgjë për të bërë dallimin e madh mes të ardhmes së të shkuarës, ishte mesazhi që Edi Rama u dërgoi kundërshtarve në mbyllje të fundjavës në juglindje të vendit. Të nderuar shikues, mirëmëngjes, mirë se vini në ditarin e orës 9, drejt për drejt këtu në ekranin e A2 CNN. Në minutat në vijim, gjithashtu do të informoheni edhe për të tjera pika si këto. Kryeministrja Britanike Theresa May i kërkoi parlamentit kohë deri në 27 shkurt për diskutimin e një marrëveshje të re me Brukselin zyrtar. Industria filmike e Britanisë mbylli mbrëmsi parin e ndarjes së çmimeve BAFTA, filmi The Favourite, i nominuar për 12 çmime, u largua me 7 prej tyre, duke përfshirë edhe aktoren më të mirë protagoniste, Olivia Colman. Roma Rombeu çmimin e filmit më të mirë, regjin më të mirë dhe të tjerë eksponent kinematografik. Të nderuar shikues, me zhvillimet e fundit nga aktualiteti në vend, do ta nisim edhe ditarin e këtij mëngjesi. Dy ministrat, Gjonaj e Leshaj, e cilësojnë korruptiv dhe atentat ndaj drejtësisë vendimin e gjykatës që shpëtoi nga burgu për jetë dritandajtin, vrasësin e 4 policëve. Ministre e drejtësisë Tilda Gjonaj kërkoi ndërhyrjen e Këshillit të Lartë Gjyqësor, ndërsa ministri i brendshëm Leshaj theksoi që gjyqtarët e këtij vendimi e kanë vendin tashmë prapahekurave. Ministri e Drejtësisë dhe i brendshëm mbajtën një qëndrim të ashpër ndaj gjyqtarëve, të cilët vendosën t'i heqin dënimin e përjetshëm dritandajtit. Pastrimi nga radhët e drejtësisë të gjyqtarëve, si ata që ulën dënimin e vrasësit të 4 policëve, është rruga për të ndaluar përgjithmonë këto vendime të palishme. 48 orët e fundit kanë qenë orët për jetimeve të rënda për familjarët oficerëve të rënë në krye detyrës më 7 gusht të vitit 2009, për policinë e shtetit dhe për gjithë qytetarët shqiptarë, si pasojë e një vendimi kriminal të disa gjyqtarëve që meritojnë plotësisht të bashkohen prapa hekurave klientëve të tyre. Gjonaj dhe Lesha ju shprehen se do të përdorin çdo mjet ligjor për të zhbërë vendimin, i cili si pas tyre është i padrejtë dhe kriminal. Nuk mund dhe nuk do të ketë paqe në shpirtin e policisë shtetit, por edhe as tekun si ministri i brendshëm, derisa ky vendim jo vetëm të zhbohet nga gjykata e lartë, por edhe derisa autorët e këtij akti pa shembull dhe fyes për gjakun e gjithë dëshmorëve të policisë shtetit të përballen me ligjin dhe drejtësinë e vërtet. I kërkoi Komisioni i Pavarur Kualifikimit dhe ONM-s që në vlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të fokusohen në element të tillë që çdo gjyqtar ose prokuror me vendimarrjen e tyre kanë mundësuar që grupet kriminale të shpëtojnë forcës së ligjit. Procesi ndaj dritandajtit u zhvillua me gjyqtar të deleguar nga rrethet, në një kohë që e gjithë lista e gjyqtarëve të Tiranës ishte konsumuar. Pa kohë më parë ishte gjykata e lartë që ktheu dosjen për rigjykim në apel për shkelje procedurale. Gjykata e shkallës së parë për krimet e rënda e kishte dënuar dritandajtin në vitin 2014 me 4 dënime për jetë pas 276 seancave gjyqësore. Por me vendimin e apelit ku pranua kërkesa për gjykim të shkurtuar, dënimi i përjetshëm ra dhe dajti u dënua përfundimisht me 25 vite burg, nga të cilat ka vuajtur 10 vite para burgim.
Duke e shpërndar në rjetet sociale reagimin e ministres së drejtësisë dhe ministrit të brendshëm, ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreca deklaroi se vendimi i gjykatës së apelit për krime të rënda që ul dënimin e të pandehurit të dënuar për vrasjen e 4 policëve kërkon një vlerësim urgjent nga KLG dhe prokuroria e përgjithshme. Reforma në drejtësi është e pakthyeshme dhe do të mbulojë të gjitha nivelet e jurisdiksionit, nënvizoi Soreca në këtë reagim. Ndërkohë, pas ngjarjes së Kavajës, ku një 13-vjeçare u përdhunua nga një grup adoleshentësh, tashmë aktivistë shoqërisë civile, zhvilluan ditën e djeshme një protestë paqësore në kryeqytet. Protestuesit dënuan politizimin e ngjarjes, ndërsa i bën thirrje strukturave të shtetit dhe policisë të mos heshtin gjë në ngjarjeve të tilla. Aktivistët e shoqërisë civile kanë dalë sot në protestë duke nisur nga Ministria e Arsimit dhe për ta konkluduar këtu përpara drejtorisë së policisë së Tiranës. Në shenjë mbështetje ndaj 13-vjeçares e cila u dhunua nga një grup adoleshentësh në qytetin e Kavajës. Mesazhi që kanë përcjellë aktivistët e shoqërisë civile ka qenë për të mos heshtur ndaj dhunës, por edhe për të ofruar mbështetje ndaj vajzës së re. Ka ardhur koha të veprojmë dhe jo të heshtim. Kjo është një protest e cila prek çdo qytetar shqiptar, sepse problemi i madh është heshtja që qytetarët kanë. Dhe dukurit tila një shqiptari duke normalitet dhe kjo është një problem shumë shqetësues. Ne jemi një shoqëri ku kemi shumë turp, është gjithmonë kjo stigëm, por për mua çdo vajzë si ka nevojë për ndihmë, ka mbështetje, ta di që ka një grup shumë të madh, sidomos femrash, që janë bashkë me ato dhe mund të dalin përpara kur të duan. Ne do kemi gjithmonë brapa atyre për t'i mbështetur. Kjo ka qenë arsyeja kryesore pse un kam dalë në protest. Është neveria më e madhe që më kanë parë syt dhe që më kanë dëgjuar veshët, teksa shikoja një politikane të shkonte në familjen e viktimës, dhe ta përdhunonte dy fish, të nxirrte në ekran fytyrat e prindërve të saj. Ta identifikon të rastin, në këtë shoqëri, jeta saj vajze, dhe të gjitha vajzave si puna e saj, për aq kohë do me thënë sa ndodhin, për aq kohë se trajtohen në një mënyrë të tillë, do të jetë ferë. Ky është një kampanë alarmi që prindërit shqiptarë duhet të flasin me fëmijët e tyre dhe të jenë sa më të hapur për të njohur fëmijët, jo vetëm për të ditur ku dhe si janë dhe për të mbajtur të mbrojtur në mënyrë sipërfaqësore. Një pjesë e protestuesve zvijojnë të qëndrojnë këtu dhe do të ritakohen sërish në datën 8 mars në rast se nuk do të ketë një motiv më shumë për të rikthyer sërish në rrugë. Të nderuar shikues të ekranit ton, tashmë jemi rikthyer sërish drejt për drejt në studion e ditarit kësaj radhe me të ftuarin e këtij mëngjesi. Zoti Qirim Gjata, jurist sekretar për çështje ligjore pranë Partisë Demokratike, është sot me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirësjugjeta dhe mirëmëngjes. Sot Gjata, një figurë e botës së krimit që në 2009 vrau 4 policë dhe mbeti në tentativë për disa të tjerë, tashmë është pranuar gjykimi i shkurtuar duke shmangur dënimin e përjetshëm. A ka ndonjë hapësirë ligjore për ta justifikuar këtë vendim? Jo. Po ti hym në brendësi çështjes, është çështje prokurorit, u duhet të flas prokurori që ka, nëse ka hapësirë ligjore që justifikon ose jo dhe duhet bëjë nëse jo dhe jam i sigurt që nuk ka. Sepse të vrasësh 4 policë, pra në është gjykim shkurtuar, vetëm gjyqtar shqiptar, po të ta diskutojmë. Prokurori duhet ta rekursoj urgjent në gjykatën e lartë këtë një dhe ata gjyqtar duhet të merren nën hetim nga kësaj lagjë gjyqësor vetingu, kush e ka mundësinë sa më parë ta bëj këtë. Çështja nuk është thjesht një vendim i dhënë nga katër gjyqtarë që lajthiten e bën për korrupsion apo janë të paaft apo ku diun se çapo kshu e interpretuan ligjin në pavarësinë dhe pahansinë e tyre. Ku ta gjenim ti kështu? Tu problemi është se ka prapavi politike. Tu kriminalet polirohen nga burgu. Unë ju a them këtë, gjë që e di shumë mirë sepse vepron për ditë dhe jam për ditë kontakt me këtë gjëra. Nuk ka gjyqtar sot që guxon pa një mbështetje të fuqishme politike bëj këtë veprim. Se ka vetingun, e di që do iki. Në sekonda për fjegale do shkoj para po mos ketë mbështetje politike, ka vetingun të heq për këtë. Është këshilli i lartë gjyqësor i cili duhet të marrë në hetim. Pra, për mua është mbështetje politike e kryeministit ndërhyrjet e tij, ai ka marrë vetë telefon. Por me qenë se u kujtuam për telefonin, qofse ju mbani mend, kemi një 300 veta po i kanë hyrë në burg për mos pakim dritash. Nuk jam i sakt për numrin, por mos është më shumë se më pak nuk është. Mbani mend kur kryeministri mori në telefon kryetaren e gjykatës atkrujës, mos gaboj, dhe në një kuptim me një fjalor banal e shantazhoi që të fuste në burg një qytetar që s'kishte paguar dritat nga këto raste që ishin.
Pra, ky njeri e ka fuqin të marrë gjyqtarët në burg për të futur njerëz, për të marrë në telefon gjyqtarët për të futur njerëz në burg, s'pas ka fuqin për të marrë, për të liruar superkriminel si Dritan Dajti. Po thoni se është një vendim i mbështetur politikisht. Drejtësia ja dha vërtet këtë mundësi dosjes Dajti, por nga ka pasur një reagim të menjëhershëm 48 orë më vonë fakt nga vetë ministri i drejtësisë dhe ministri Leshaj, një rast i pa precedent i cili nuk duhet merret model nga drejtësia, thënë ata. Sa më vonë? 48 orë. Ah, 48 orë. Ç'është kjo qeveri që është në 2 ditë me vonesë? Qeveria që është 2 ditë me vonesë është një qeveri e met. Do thoja, pasi reagoi Partia Demokratike, kemi reaguar të gjithë, reagoi opinioni publik, gazetarët, po them në të gjitha mediat, qytetarët e ndryshëm, rrjetet sociale që bindën dhenë, dhe shqyrë që janë se teknologjia gjithmonë do dalë diçka që do kundërshtoj diktatin, autoritarizmin e mungesën e lirisë shprehjeset medias. Rrjetet bindën dhen, atëherë u detyrua qeveria dhe të gjithë unison, sikur ta kishim bërë me fjalë, po të paktën ne si partitë s'mund ta bëjmë me fjalë me të rrjetet sociale, s'është e pamundur. Pra të gjithë vund gishtin tek kryeministri se të gjithë e kanë e kuptojnë këtë logjikë kaq të thjeshtë, askush s'mund të jap dënime të tilla monstruoze pa pas mbështetjen politike të qeverisë të kryeministrit. Por pasi u bë tërë kjo zhurmë atë u detyrua të nxjerrë dy ministra, pa thonë ishte vendim i padrejt, ishte vendim i si e quhet atë. Sa se do përdorin çdo mjet ligjor për ta zhbërë. Mimo, po tani duhet ta përdorin përpara, po tani që do lirohet ai çka kuptimi ka, tani do përdorin sa të duan. Si rëndësishme është reflektohet. Po mor po pasi ke bërë dëmin pasi nana shkatroi vendin këto 6 vjet do reflektojnë edhe, patjetër po do ta shikoj reflektimin mirë. Pak më vonë, po problemi jemi te kjo çështje njëherë. Janë lot krokodili ose si quajnë hipokrizi politike. Ndodhi ajo tha dhe e hodhi letrën tha Jarani dhe iku tha tani ndodhi kjo me këtë Dajtin u lul nga katër burgimet përjetshme, katër policë kryedetyrës, doli 25 vjet reaguan 2 ditë me vonesë. Do të qata vërtet dy ministra thanë se do përdoret çdo mjet për ta zhbërë këtë vendim, por a ka hapësirë ligjore për ta zhbërë në realitet? Ka një rekurs, mendoj që nëse e bën prokuroria, po e realizoj, për shembull, nuk shpresoj në gjë nga Doni Gabriela. Aja siç mbyll dosjen e Ivan Gjushdakos, kështu mund mbyll edhe këtë dosje. Megjithatë, mund bëhet rekurs gjykatën e lartë, po dini gjoju ku e ka adresën gjykata e lartë sot? Ku kemi gjykatë lartë? Po prandaj pra janë këto gjëra. Si u lirua Lulzim Berisha? Po pse ndodhin pikërisht prak zgjedhje këto gjëra, si kuptoj? Si dreqin lirohen gjithmonë këtë gjendën karakteristika, gjendën vend e punën në komunitet për tipa si Lulzim Berisha apo Dritan Dajti, ku diun po them, ë? Atje dhe katër policë vrarë. Tani thuhet që drejtësia e vjetër, drejtësia e re. Jo lutem. Në deri tash po ta marrim ngusht, unë nuk kam shumë për ta marrë, është çështje shumë e rëndë kjo për të marrë ngusht politik. Po meqense na fton qeveria ta marrim ngusht politik deri në 2013 sa u dënua Dritan Dajti, katër burgime të përjetshme. Po i lem të kusuret 5 e 2 e 2 e se janë, ka shumë dënime aty, po katër burgime të përjetshme, se kjo është s'ka tjetër, se s'kemi dënime vdekje. Katër burgime të rëndësishme. Po sipas 2013-s, 2016-s e kthen për i gjykim gjykata e lartë për shkelje procedurale. Kur i vrau të katër policët, lexoi gjë kodin e procedurës penale Dritan Dajti, megjithatë në 2000 sa jemi sot 19-ën i hiqet burgimi i përjetshëm. Pra, ngusht politikisht mos na tregojnë ne ju drejtsinë e vjetë, drejtsinë e re. Njësoj, drejtësia me demek e re është ajo që po kapet nga Edirama vërtetë. Rast më flagrant sa i Doni Gabrielës dhe i Dritan Dajtit nuk ka. Ndërkohë pak ditë më parë doli në drisë një tjetër ngjarje e rëndë. Është ajo e abuzimit të një të miturë në qytetin e Kavajës nga një grup adoleshentësh që ndoshta ishin dhe shokë moshatar të saj. Besoni se denoncimi ishte i vonuar apo vërtet nuk reaguan strukturat në kohë? Denoncimi kujt? I prindërve? I prindërve të vajzës. Mirë, më lëre, dëgjoj. Natë e far halli që i ka zënë ata prindër nuk është për të marrë shumë për t'i vënë kur e bën, si e bën, çështë tek denoncimi. Problemi është që po mos kishte nxjerr atë status zoti Berisha, asgjë s'do kishte ndodhur. Rrezik nuk do ishin arrestuar. Sa i thot i kemi arrestuar, i kemi ndaluar përpara se të bënte statusin doktor Berisha, atëherë që ka ndodhur një ngjarje tha vini gishtin. Në fund tetori dhe doli në pah në fund janari. Po lere çka ka qenë? Problemi është që letrat policia i bën kur të dojë si puna e kuksit. Si shkon 4 mjesit i bërin me orën 10. Letrat i zgjidh. Në gjykat kur shkon, prokuroria kur e preu flet arrestin dhe e çon gjykat, vetëm pasi zoti Berisha zori atë statusin në Facebook, se sot as emrin as çka kishte ditur njëri se çka kishte ndodhur me atë përveç atij rrethit ngushtë aty. Prandaj dhe pati një reagim jashtëzakonisht fort nga opinioni publik. Edhe një herë nuk po e marr ngushtë politikisht, ne kemi reaguar me gjitha mundësitë tona. Por ajo që është e papranueshme, po si dreqin kjo qeveri gjithmonë, o del 2 ditë me vonesë, o del e flet broshkulla atje gjitha mbrapsht, që këto ndodhin edhe në Perëndim, tha ajo zonja ministre. Janë skenare filma, është na tha. Zonjë, është nuk i lejohet. Në radhë parë lërmë politike në ministre, një je grua, je nën, duhet ta shikosh me një sy tjetër.
do të shikosh me një sy shumë më larg pamës, më të gjerë se sa ne madje, ne të tjerët, ne të këqit e politikës. Megjithatë, është ngjarë ndodhin e perëndim tha dhe janë bërë filma. Këta jetojnë botë virtuale, më këta e kujtojnë se është Hollywood, duke gjë prej Hollywood i dilni syt në për rreth. Jo që asë situatë që rrethana që jetojnë këtë vendë, a thot janë bërë filma. Apo i shkon ajo që është vra, si tu është përdhunimi i dytë që u bë, shkon në djerë me figurë për t'i bërë reklam qeverisi, shiko sa ba mirë si e mine, që apo bëjmë ne në djerë prindit, po t'i identifikove. Kjo vjen kundërshtim me të pakten dy pa ligje, ligje për të drejtët e fëmijëve dhe kodi i drejtësisë të miturve. E cila të qojë në ndjekje penale, ajo ka, absolutisht, ajo ka bërë shkelje penale si pas tyre ligjeve. Po, kërë është kuske përgori, edhe opinioni publike kemi parë se si e ka dënuar këtë akt, se s'mund t'i nxjerrte me zë me figurë. Ka pasur një val reagimesh. Ne kemi edhe një pikë tjetër për diskutuar bashkë, por do shkëputemi për pak momente. Do të shohim. Partia Demokratike ditën e djeshme i ka cilësuar teatër reagimin e dy ministrave, ndërsa nga Vlora kryetari i PD-s Lulzim Basha tha se shteti u ngrit në këmbë duke bërë të mundur që autori i vrasjes së katër policëve t'i shpëtonte burgut për jetë. Basha ftoi shqiptarët të bashkohen protestës së 16 shkurtit dhe të japin fund sistemit të qeverisjes së Ramës. Ndjekim materialin nga Vlora dhe rikthehemi sërish në studio për diskutim. Ulja e dënimit për Dritan Dajtin, autori vrasjes së katër punonjësve të policisë, sipas kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, është rezultati kapjes së drejtësisë nga shteti. Të heshtur dhe të korruptuar prokurorinë dhe drejtësinë për të vepruar kur është puna për të mbrojtur të drejtat e njerëzve të pambrojtur. Kur është puna për të liruar kriminalet nga burgu, kur është puna për të liruar vrasjet e policëve nga burgu si Dritan Dajtit, të cilët ja ulën me 25 vjet kur kishte 4 dënime për jetë për vrasjen e 4 oficerëve, atëherë po, shteti pa pritur ngrihet në këmbë. Por jo vetëm drejtësia, por i gjithë shteti sipas Bashës është i kalbur nga korrupsioni, prandaj nga turi i takimeve me qytetarët në Vlorë, Basha ftoi edhe një herë në protest në 16 shkurt në Tiranë. Ky sistem i kalbur që në fakt është vetëm një grush njerëzish, është pengesa e vetme. Procesi politik ka marrë fund dhe koha për fjalë ka mbaruar me 16 shkurt, është koha për një bashkim dhe një vendimarrje të madhe popullore. Ne jemi rikthyer sërish në studio me zotin Gjata. Shëmbje e këtij sistemi të kalbur në datë 16 tha zoti Basha ditën e djeshme në Vlorë dhe jo vetëm, e ka thënë pothuajse në çdo shesh. Patjetër, është ajo që ne kemi thënë, jemi drejtuar qytetarëve, ne duam të bashkohemi qytetarëve në protestën e 16 shkurtit, jo qytetarët neve. Kemi thënë mos dilni në protestë për cilën pushtet partinë në dini për hallin tuaj, për problemet tuaja, ky sistem i kalbur, ky që liron superkriminal, vetëm kaq, cili polic guxon të shkojë sot të punojë me seriozitet zbatoj ligjin të kap kriminalet, mafiozët, krimin organizuar kur thotë jo vetëm që vritesh, po atë ta lirojnë edhe nga burgu, ta liron politika, pra zvlen as 5 lek koka një polici, më të ndershëm klasë. Kjo është dekurajuese edhe për vetë policët. Pa tjetër më që është dekurajuese për policët, mua atë se për pa policë kemi kur nuk është çështje PD-PS këtu, çështje po çështje policia e shtetit, është kolona kryesore e shtetit. Megjithatë, ajo prandaj duke nisur vetëm nga kjo. E sa koncesione PPP vjedhje monstruoze të llatashme që janë bërë këtij populli këto 6 vjet. Gjithkund gjen koncesione jo më pak se 100 milion euro për 10 vjet për PPP. Pse duhen bërë kështu ndërkohë që mund shpërndaj shumë më mirë. Gjen 2 kilometra rrugë me 40 milion euro që llaftarisëm edhe inxhinierët amerikanë të rrugëve, apo firma Fantazëm që falsifikojnë dokumente italiane. Amerikane dhe marrin tendera në cash apo tendera rrugësh, hyn e fitojnë si pa gjë të keq dhe thuhet kishin kartë identiteti. Imagjino tani ku ka arritur. Tani un po ju them vetëm kaq. Si shpjegohet që u arrestuan 2 apo 3 drejtor rrugësh para një viti e gjysmë, nëse mbani mend. Dhe tani administrata e rrugëve na doli që ka 40 milion për 2 kilometra e 18 milion firmës Fantazëm. Dhe sa arrestohet kërkush? Nuk arrestohet kërkush. Arrestohen ato të ministrisë drejtësisë, mirë, ore, nëse kanë bërë aty të rinë kur mos dalshin nga burgu. Kjo është qëndrimi jon. Por ama, ti ka pa të ministrisë drejtësisë, po pse moj prokurori nuk vepron për ministrin Gjiknuri, për drejtorin, si quhet, i ARSH-s, ai që u shkarkua tani, e sa të tjerë. Shikoni se çfarë problem. Unë po marr vetëm merrni rendin. Me gjitha këto motive ju besoni se Partia Demokratike ka kredibilitetin për ta bërë të thirrje. Çfarë prisni pas 16 shkurtit zot Gjata? Jeni edhe pjesë e PD-s. Thirrje po i bëjmë popullit, pra, qytetarëve, dilni për problemet, për kauzat, për hallet tuaja, që nuk jetohet më kështu dhe ata din shumë mirë, ne do ju bashkohemi juve. Ne nuk e kemi në dorë popullin, a e ka në dorë situatën, ne i kemi thënë dil merë fatet e tua në dorë, kur qeveria e trash zulumin, qeveria është antipopullore, antikomtare,
Pra shkon kundër me qëllim, me vedije, kundër interesa dhe në vazhdimësi kundër interesa, atëherë populli duhet marrë dorë fatet e veta. Dhe këtë kanë në dorë populli me dalë qëshmet se çfarë do të bëj. Dhe ju besoni në bashkëmi dhe do mbështesim. Do japi popullin në këtë protestë. Patjetër. Ai ka fjalën kryesore që do japi. Step by step, hap pas hapi do ta shohim. Hap pas hapi edhe pastaj protestën. Po, patjetër. Janë paparashikueshme nga herë lëvizjet popullore. Ne i mbështesim, i bashkohemi. Unë ju falenderoj që ishit të mëngjes këtu. Faleminderit juve. Të nderuar shikuesit, do të vazhdojmë me të tjera informacione duke mbetur tek aktualiteti politik. Nuk në ndalë asgjë për të bërë dallimin e madh mes të ardhmes e të shkuarës. Është ky mesazhi që Edi Rama u dërgon kundërshtarëve të tij teksa vizitoi ambientet e reja të Bashkisë së Korçës. Rama inspektoi dhe punimet e rrugës së re të Maliqit, një premtimi vjetër i socialistëve. Drejtoria urbanistike. Edila e gjeti kryeministrin Edi Rama në qarkun e Korçës. Kjo është sala e Këshillit. Për krahasot Tiran Shfilos, të cilin ka vendosur të rikandidoi për një mandat të dytë, Rama inspektoi godinën e re të Bashkisë së Korçës, e cila ka psuar ndërhyrje në infrastruktur, por edhe në shërbimet që u ofron qytetarve. Shije me shumë harmoni me çka ka qenë, plus që ka shumë komoditet në shërbime. Shefi i qeverisë ishte edhe në bashkinë e Maliqit, ku inspektoi punimet e rrugës së re që do të lidhë Libonikun me Dritasin. Në krye të bashkisë që prej vitit 2000, Gëzim Topçiu nuk mund të mos ishte i çliruar për mbajtjen e një premtimi të paralizuar deri tani. Ishin premtimi pa mbajtur për cilin u ndjejmë sot vena. Ju falenderoj shumë. Pa mbajtur deri në këtë moment. Deri në këtë moment, pa. Patin e ka 7 muaj. Shiko, rëndësi ka të bëhet mirë, mos i nxit, ta bëjmë punën sa më mirë. Se u bën qershor, se u bën në gusht, nuk kanë ndryshim të madh, por duhet bëhet mirë, mos bëhet me ngut edhe për ne nuk kemi, ne nuk kemi zi ai që i bën me daullë pastaj të lindën brava shkopin e daullës të bie vetes. Rruga e re e Maliqit ka një vlerë prej 1.6 miliardë lekë. Dhoma penale e gjykatës Tiranës la në fuqi masën e sigurisë arrest shtëpie për ish sekretaren e përgjithshme të Ministrisë së Drejtësisë, Juliana Hoxha. Ish zyrtarja akuzohet për përfshirje në abuzimin me 5 tenderat që po hetohen nga Prokuroria e Tiranës. Në arrest shtëpie janë lënë edhe 2 zyrtarët e tjerë, Aure Lamçe dhe Arlinda Lika, ndërsa 9 janë në deturim paraqitje. Në 2 vite, në vitet 2016-2017, Prokuroria ka zbuluar abuzime dhe shkelje me 5 tenderat e Ministria e Drejtësisë, duke shkaktuar një dëm të llogaritur në miliona euro. Për këto abuzime, veç 12 zyrtarëve, të cilët janë në hetim dhe për të cilët është dhënë edhe masë sigurie, kanë nisur verifikimi edhe për dy ish ministrat, Petrit Vasili dhe Ylli Manjani. Shohim dhe zhvillimet e fundit të ndërkombëtare. Kur mbeten vetëm 47 ditë për largimin e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian, kryeministra Theresa May i kërkoi parlamentit të jap kohë deri në datë 27 shkurt për të diskutuar marrëveshjen me zyrtarët në Bruksel. Gjithsesi, gjithnjë më shumë po shtohen zërat me bindjen se një marrëveshje e mirë nuk mund të arrihet dhe Britania rrezikon të lërë unionin pa marrëveshje në kohën kur afati i fundit është 29 marsi. Një skenar i tillë do të ishte i rëndë si për individët ashtu edhe për bizneset. Por nga ana tjetër, pala evropiane e ka bërë të qartë që nuk parashikon të lëshojë më pe në lidhje me situatën e Britanisë. Është thelluar dhe debati mes Italisë dhe Francës në marrëdhënie diplomatike. Nëse Di Maio shpreson të bëjë koalicion me Jelekët e Verdhë për zgjedhjet evropiane, duhet të përballet më parë me Neu, shpreh ministra franceze për Europën. Besoj se Italia e ka marrë mesazhin e saj, me të rreqin ambasadorit në Rom shtoi ministra. Por lufta diplomatike është thelluar edhe në fushën e kulturës, ku ministra italiane e mbrojtjes kërkoi rikthimin e shumë veprave italiane të artit që posedohen aktualisht nga Franca. Ndërkohë në Paris vazhdon përballja midis forcave të rendit dhe protestuesve. Më shumë se 10.000 persona dolën në rrugë dhe sulmuan forcat e rendit, të cilët u përgjigjen me tymlos sjellës. Policia ka ndaluar 10 persona. Princi Filip, 97 vjeç, ka vendosur të dorëzoj patentën e tij pas aksidentit ku mbeti e plagosur drejtuesja e mjetit tjetër të përfshirë në të. Lajmin e bën të ditur tashmë Buckingham Palace, duke theksuar se vendimi lidhet me reflektimin e tij mbi ngjarjen e ndodhur në muajin janar, ku makina e tij tip Land Rover u përplas me një tjetër ku u thonin 3 persona, ndër të cilët edhe një foshnjë 9 muajshe. E oma e fëmijës Emma Fairweather, e cila u lëndua në këtë aksident, akuzoi princin se nuk ishte marr asnjë ndjesë
nga ana e tij. Pas aksidentit dhe lajmi u përhap me shpejtësi ndë gjitha media derisa mori një vëmendje të gjerë. Kjo shërbeu edhe si nxitje që princi të shkruante letër ku edhe i kërkonte një ndjesë publike. Do të kalojmë dhe në sport. Rikthehet Tirana e Madhe. Skuadra kryeqytetase mposhti 1-0 në javën e 21-të Kuksit, një skuadër pretendente për titullin kampion. Goli vetëm i takimit u shënua nga mbrojtësi Albi Doka. Me këtë fitore, Tirana arrin në kuotën e 24 pikëve, ndërsa Kuksi humbet mjaft terren kashi Partizanit kryesues, që tashmë është plus 8 nga vendi i dytë në renditje. Partizani mundi në ndeshjen hapëse të javës e 21 Kastriotin 2-0, ndërkohë në takimet e tjera të kategorisë superiore, ndeshjet nuk kanë dhuruar asnjë gol. Luftëtari Flamurtari dhe Teuta Kamsa u mbyllën me barazim 0-0. Ndërsa industria filmike e Britanisë mbylli mbrëmë si parin e ndarjes së çmimeve për kinematografin e njohur ndryshe si BAFTA. Në edicionin e 72 të saj të mbajtur në Royal Albert Hall të Londrës, filmi The Favourite, i nominuar për 12 çmime, u largua me 7 prej tyre, duke përfshirë edhe aktoren më të mirë protagoniste Olivia Colman. Por nga ana tjetër, filmi Roma rrëmbeu çmimin e filmit më të mirë, regjin më të mirë dhe të tjerë eksponent kinematografik. Aktori më i mirë u cilësua Rami Malek për filmin Bohemian Rhapsody, aktori më i mirë protagonist u shpall Mahershala Ali për rolin në filmin Green Book, ndërsa Star is Born u nderua për kolonën më të mirë zanore në film, çmimi i cili u dorëzua nga Bradley Cooper nga Lady Gaga, e cila ishte e pranishme edhe në ndarjen e çmimeve Grammy. Edhe Black Panther u cilësua me çmimin për efektet më të mira vizuale në këtë garë. Është momenti dhe për parashikimin meteorologjik që në ekranin e A2CNN vjen nga ora në orë, presim Tanja Pore në këtë momente. Po Alba, në fakt për të gjithë shikuesit e A2CNN, moti sot do të jetë me kthjellime dhe vranësira kjo në zonat qendrore dhe jugore, ndërkohë veriu ka vranësira më të shpeshta dhe rreshje të pakta deri në këtë momente, megjithatë pjesa e dytë e ditës së sotme sjell rreshje me intensitet mesatar në zonat veriore dhe në qendër, ndërkohë jugu do të ketë rreshje më të pakta. Kjo situatë vjen deri në mbrëmje, kur do të ketë shtim të rreshjeve, sikundër do të shfaqet dëbora në të gjithë zonat malore. Situata me dëbor do të vijojë edhe gjatë orëve të natës dhe deri mesditën e ditës së nesërme, kjo kryesisht në qendër dhe në zonat jugore. Ka edhe një ndryshim në vlerat termike, megjithëse sot qëndrojnë në vlera të larta, pra nga 0-1 me ulta në zonat verilindore deri në 15-16 gradë Celsius maksimumi sot, nesër ka madje që sonte në mbrëmje dhe pas mesnatës më e ndjeshme ka një rënje prej 4 apo 5 gradë në vlera termike si në mëngjes dhe në mesditë, duke ulur sërish temperaturat në -4, -5 më e ulta kjo në zonat malore dhe në 3 apo 4 gradë mëngjesi në zonat e ulta, ndërkohë maksimumi nesër pritet të jetë rreth 13 gradë Celsius. Kjo është gjithçka në lidhje me motin për këto momente për Shqipërinë për ditën e sotme, por edhe për deri në mesditën e nesërme. Tanja, unë të falenderoj për parashikimin e saktë dhe të detajuar që sjell çdo orë në ekranin e A2CNN. Të nderuar shikues, ne shohim edhe njëherë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Pas ngjarjes së Kavajës, ku një 13 vjeçare u përdhunua nga një grup adoleshentësh, aktivistë shoqërisë civile protestuan, dënojnë politizimin e ngjarjes dhe bëjnë thirrje për veprim nga policia e shtetit në raste të tilla. Atentat për drejtësinë e quajtën ministre e drejtësisë dhe ministri i brendshëm vendimin e gjykatës që i hoqi burgun për jetë drita ndajtit duke i dhënë 25 vjet heqje lirie. Reagon edhe ambasadori i BE-s në Tiranë Luigi Soreka. Kreu Demokrat Basha ishte të dielën në Vlorë ku dominoi thirrja për t'u bashkuar protestës së 16 shkurtit në kryeqytet. Për të hapur derën e BE-s ta Basha do ta shembim këtë sistem të kalbur. Bashkim dhe vendimarrje popullore apeloi kreu i opozitës. Nuk në ndalë asgjë për të bërë dallimin e madh mes të ardhmes e të shkuarës, ishte mesazhi që Edi Rama u dërgoi kundërshtarëve në mbyllje të fundjavës në juglindje të vendit. Kryeministria britanike Theresa May i kërkoi parlamentit kohë deri në 27 shkurt për diskutimin e një marrëveshje të re me Brukselin.
Industria filmike britanisë mbylli mbrëmë si parin e ndarjes së çmimeve BAFTA, filmi The Favorite, i nominuar për 12 çmime, u largua me 7 prej tyre, duke përfshirë edhe aktoren më të mirë protagoniste. Roma rëmbeu çmimin e filmit më të mirë, regjin më të mirë dhe të tjerë eksponent kinematografik. Zonja dhe zotri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e orës 9 këtu në ekranin e A2CNN. U njoftoi të na ndiqni edhe në rrjetet sociale në Facebook dhe në Instagram, por edhe në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Bashkëndajemi këtu, ju vijoni që ndroni me ne.